Do vazhdojmë me dikush tjetër që do të fliste, jo... Ishte të bëjë një kompliment, vajzë së trejë. Po, plendon? Po, me asaj bukërisë që kanë për te i pamjes fizike. Faleminderit. Më shumë se Katrina? Ha? Më shumë se Katrina? Specieke, specieke Katrinën në këtë mes. Ah, okay. Tani, do bëjmë diçka. Gerta, mirë se erdhe. Shpresoj të kesh shumë këmbën e mbar, urime në përputhje, suksese në rrugtimin tënd, me mend në kokë. Oh. Mos u ndiko dhe qëndroj qartë, fokusohu tek qëllimi yt. Ndërkohë, do të vazhdojmë me linjën normale të programit. Ajo që do të bëjmë tani është të ndjekim një takim. Ne do të ndjekim takimin e Katrinës me Gridin. Mund të shaj diçka unë? Po, në që se do flasësh për Gertën, nuk është mbi... Jo, desha me fal pak me Katrinën para se të filloj takimit, i them një a dy gjona. Do t'ja them aty afër, se ta ketë parasysh mirë. Tani, këtë takimin e kërkove si sqarues, apo jo? Rreth asaj situatës që ndodhi. Alla, hile që e ka dhënë. Okej, thjesht po t'kujtoj ca gjona. Qa? Kujdes, mora. Qa po gjen aty si policë? Po t'sqaroj diçka, jo si policë. Po sjarë diçka, se deshe një takim sjarus. Unë asë nuk kom bu në donë të logari. Jo, jo për logari, deshe ta një takim sjarus. A të mos i zirë tu, o shumë. Nga kërku vetëm vepra, zhona këneja ne dhe nuk zjedhe takimin me mu. Më shofë se këtë takimi ka shku te pra saj sjarusës, ti mund me harrësh. A, edhe në që ata është notën, s'fona me flejt, mo. Ndoshta, dal mandra ty unë. Gjoni, ma, shpego pak. Atëhere. Takimi ta ndodhur. Okej, okay, dakord ka ndodhur, ama unë shtiva fal në thojza mbi takimin që më shof sa ajo ka bo tjetër asaj që tham takim që do dilte për të sqaruar rreth situatës. A keni bërë marrëveshje me kush? Po kush kusht? Se ju ofrova ashtu. Po më ashtu më erdhi ja numëroja dy fjalë aty më sy. Po kush je ti më shok ti numërosh fjalët asaj? Un jam Johnny pra, ky jam unë. John. John, John, John pra, ku John? Ça gjapuli, ç'e ke? Takimet. Që varë mos ma bëhet cink ti mu e bish. Urt atë, vazhdojmë. Si më thumë ti urt më plak, si rëzgjisht e ke orë e folë të amon. Urt e pra për të them, shumë të amon e shumë mirë për të them. Cura ju lutem qetësojme pak, ju lutem qetësojme. Nuk është e nevojshme, a? Qetësojme pak, Katrina, a bërë që ke si ndosht. A mund të gjëjmë pak Katrina me që se këtë diskutim dhe këtë debat me si shkoli të për Katrina. Katrina. Për momentin është bësh pak. O kam bëjmë pak vështirë me folë, po fillimisht është me thonë që une distansona prej këtymve komenteve që mi ka bo Gride javën tjetër. Nuk e kom kuptu mire veç e kom fut këtë, edhe... Mirë, Katrina më falë, po do të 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 flasër, më shumë do të të flasër që është jashtë që ka ndodhë një takim po, dhe do të shikon... Po, është edhe që është për që takim po, që... Po, po mund të ndaloj mirë të ka që ndodhë me Gjonin dhe pas taj t'i kthejhemi Gride. Po, po, gjutë, është edhe për që të që akum pësuën e prej eksperiencave të mija me mashkoj është që mungesa e respektit e vazhdan dhunën emocionale që une për vete e kom një që ka po Gridin se une e kom një uftë një grit tjetër mas kamerave kur jo në konfekta edhe para kamerave, që kur e më ka bo qatë koment, mu më ka ro... E kuptoj, pra dhe më kërkova falje, dakord, dakord, okej, shumë bukur. Mu më ka orë shumë fështirë. Po dakord, mu të kërkova falje, të shi. Leta përfundoj, respektoj, Grit. Mas dhunës emocionale, kom su që vjen dhuna fizike. Jo, këto mos i përmendë. Edhe mas dhunës fizike vjen vrasja. Edhe që takim jom kon Katrina që ka pas 19 vjetë që prej frikës, prej paragjykimit edhe prej fajt që është thot me alon dhe kujna fajësimit fajësimit provon mi mbyllën sanat edhe pra po thuaj që nuk e ditë në këtë takim të sqarosh këtë që po tenton të bësh tani? Jo. Edhe... Qetësohu. Për që ata mu shumë fështirën vjenë që tash me shiku që takim, se po më vinë gjona që i kanë ndodhë në kalumën temë,
Pra ty të ka ndodhur në të kaluar një situatë ngjashme e cila të trigjeron? Përgjithsi, kjo situatë që ka ndodhur është që e gjitha tani edhe gritin për ta kem me sharu që e kom lutë rolin që s'ka ndodhur sen. Katrina, të lutem se unë nuk, në dijenin time nuk ditë këtë, a ka ndodhur diçka në takim që të kthen pas po, në një histori që të ka ndodhur në të shkuarën? Oh, Meg. Katrina po mundohet të kuptoj. Ka ndodhur gjë në takim, Katrina? Jo, në takim. Në takim, thotë kur ka ardhur Gridi mbrapa tek Arrigja. Që bëri ato komentet dhe thotë nuk kam mujtë të reagoj sepse është çfarë të zgjon? Çfarë zgjon Gridi brenda teje? Pse të kthen pas në kohë? Çfarë historie të kujton? Ma kujton ish lidhjen tëm që kum pas kur i kum pas në anëm 10 vjetë edhe s'kum pas kur farë eksperienca me meshkuj si ka qënë e mardhënje për ty? Mardhënje? Si ka qënë? Qëfar me... Qëfar ka ndodhur? Me shumë dhunë mungesa respektit edhe kërcënime. Ka kërcënuar? Për çfarë? Ma ka bua nëse në tona prej ti. Qysh thua të shqip? Do marri hak, do hak merre ndaj teje. Po. Do të bëj diçka të keqe. Po, ose mu, ose dikujt familjes. Sa kohë ke qënë ti në këto marrëdhënie, Katrina? Gati 2 vjet. Po si e ke përballuar? Ka ndodhur kjo gjë që në fillim, ke qenë pengi kësaj marrëdhënie, ka patur dhunë fizike? Po. Pat dhunë fizike. Jam kanë shumë rrezik, kam pas eksperjenca me meshkuj. Edhe në fillim u kanë krejt bukur, ai u shit krejt tjetër njeri, veç kur mas në kohë ka tregu vërtetën. Edhe din shatë pik, mi ka largu krejt njerë që ku pas në rrath. Edhe oni jëmë konë larkë shtetit, jëmë konë në Anglia atëherë. Kom studiu atë. Edhe asë nuk e kom pas familjen ofër, asë shurqnin. Si e ke përbaluar? Në tuaj, tani, ti thua që tani e di, në basë tani ke kryuar eksperienca dhe ditë menaxhosh një situatë të tillë, po atëherë si ka qënë Katrina, 19 vjeç, që nuk ishte ndeshur asë njëherë me një situatë të tillë, me një mashkull? Si jam kanë e fort, edhe kom falë shumë. Po Gridit, çfarë të kujton? Katrina, më vjen shumë keq që të shikoj kështu, në qëse nuk do të flasësh, apo e ketë vështirë, e kuptoj shumë mirë dhe nuk dua që të kthej pas në fonin një histori që ti nuk do mbas ta kuptosh. Vetëm një fjali do them. Nëse unë personalisht e dashur Katrin, nëse unë personalisht përveç momentit studio që ndodhi. Po pse ma ke bërë çatë sen? Nëse mua bitë i kina posë jashtë edhe si konë qaj personi, o të shumë e ke posë në ostin. Personalisht, në gjohë mu, nëse jesë nu, pak të nga na ime, nëse të kam ofendu, të kam shajt, të kam nuk e ditë qa mund të kemë bëj një lojgjes, të nga na ime, unë që nga këj moment e lokë dhe emisioni dhe të shojmë nga emisioni. Sepse unë personalisht atë ditë nuk besoj dhe nuk ka, nuk ma do menja që na i herë, mund t'i është ndje, më e mbrojt me si femër. Kështu që këtu e ke e thuje, personalisht kush është Gridje. Jo, në unë nuk e njof Gridin e vërtet, edhe asë në po du me njof. Për deri sot e edhe jashtë e misionet ma ke rrit zonin, s'ka njeri që apetët dhe prej teja. Si t'kam grit zonin? Qysh? Për qa t'a kam grit zonin? Për qa e kam grit zonin? Kur do është ta mu qu pri venit, edhe me ec, ma ke bo ollo, si me kom boba jam ti. Jo, s'ta kum thonë ashtu. Jo, bashkë ashtu. Jo, po nuk është si që thu ti, se së në zirë do kështi. Jo, e kështë shumë gabim. Nuk është si që thu ti. Gridi, nuk janë gjona si që thu ti. Unë di që Gridi... Jo, nuk është ta shumë, Mek. Jo, një sekundë, Gridi, se duat kuptoj, mi pra, do flasësh Gridi, do flasësh është rrata ime, po flasë unë. Katrina,
Gridi javën e kaluar pas incidentit që ndodhi në studio, unë di që të ka kërkuar ndjes dhe të njëjtën gjë di që ka bërë edhe në takim. Ndërkohë ti po vendos të hapësh sërish të diskutim në program, madje po bën një krahasim mes Gridit dhe ish të dashurit tënd, me cilin ti pas ke kujtime të tmerrshme. Jo, mos më krahaso me ishin. Çfarë të përbash tash ka Gridi me ish të dashurin tënd? Mendojnë që Gridi mund të jetë i dhunshëm, mendojnë që Gridi nuk e kuptoj cila është ngjashmëria e Gridit me ish të dashurin tënd. Po edhe kë, edhe tek ton studio po shpejt shumë aktivitet. Nuk është kështu, asi gjë nuk është kështu. Vazhdo fol, nuk është kështu. Ndër me vetëm një fjali, se është për mendimin tim shumë e rëndësishme. Ajo shprehu një pak kënaqësi jo me Gridin, me veten. Ajo tha, nuk më pëlqeu vetja në atë takim që ne ende se kemi parë, se nuk dita ta menaxhoja, bëra dhe fsheva sikur dhe u solla sikur s'kishte ndodhur asgjë. Ndërkohë do të kisha dashur, ti thoja të gjithë pa kënaqësitë e mia, pra e thën thjesht u solla si torollit, si themi ne. U solla si budallit, si thoni ju apo jo? Ndërkohë që mund të sillesha ndryshe. Pse u ndjeve e pafuqishme për të folur apo për ta diskutuar me Gridin në takim? Pse nuk i thënë takim, që nuk më pëlqeu ajo që bëre në studio? Më sjell kujtime të këqija. Pse tani dhe jon takim? Sti, më ka kujtu vetja kur jam kona të herë ma e reja. Edhe që ato sjelljat që ajo traum, më ka këty prap. Më fal, më njëf... Lea, më njëftojnë nga regjia, nuk e dija... Ke nevoj të qetësohesh, më thonë që je... Të kujton të qka kjo historie, Ketrina? Jo, po nuk është historie asho. Nuk është historie asho. Miruta, më t'i kalojmë një mikrofon në Kleas? Edhe unë kam ditur 3 vite me dhunë. Shtira si kur isha mirë, si kur shdo gjë shkonte, shdo gjë okej, okay, por... Kërcënime dhe unë çdo ditë, shkoja në punë e kërcënuar që do më vinte atje, ndryshme. Nuk e di, as vetë nuk e di si e kam menaxhu. Tani që po ngjoj Ketrinën, po më dridhet i gjithë trupin. Ditë them që është shumë e fortë. Cili ka qenë? Mund ta kuptoj vetëm një njeri që e ka kaluar. A mund t'i përgozojmë të vajza për guximin që kanë për ta rrëfyer historinë e tyre dhe për t'ja nisur nga e para duke ardhur në përkundër? Unë mendoj që kush ka hasur dhunë, Megi, kush e ka përjetuar dhunën, ndonjëherë reagon në mënyrë mekanike dhe jo në mënyrë logjike. Pra, me sa po kuptoj unë Ketrina, po gjykon veten që pse përsëri reagoj në mënyrë mekanike. Pra, në ndrysninë e një dhune, jo se Gridi ka bërë të njëjtat gjëra që ka bërë ideali, po ajo në mënyrë mekanike, kur ka parë disa element, ka reaguar ashtu si që ajo ka reaguar kur ka qënë fëmi. Ndërkohë si a falë do të vetes dhe thotë, si ka mundësi që mu dha mundësi ajo që pikërish unë kërkoja që të përbalesha me këto vështirësi në jetë, dhe prapë u solla si a vajza e vogël 19 vjeçare. Pra ndaj po qanë, nuk po qanë për Gridin. Po e qartë, ajo Gridin sot di ta menaxhoj, po thot si ka mundësi që aty Sarita do ta menaxhoja. Jaku, ndoshta... jo pashtë ashtë është, faleminderit. Qfar, për para situatës që kemi qënë... Po nuk dojtë të regoj të realitetin e kësaj, më qashtë nuk është ashtë. Më thuaj pak, Jaku, si Ketrina, nuk si Ketrina. Nuk duhet të dënoj Gridin, sepse Gridi bërë një gjesë që ndosta ishte pak vulgar, po nuk mendoj që qëllimi ati ka qenë që të cënoj apo të angasmoj seksualisht. Është këshu pak me këtë sjelljen të hiperbolizuar, që e bën për të dukur më shumë edhe për të dukur i veçantë, po jo sepse qëllimisht ka dashur të dëmtoj Ketrinën, sepse Ketrina nuk e njeh fare, kështu që nuk e besoj tek qëllimi i keq i Gridit, por e kuptoj Ketrinën, e kuptoj që nuk ka ditur të reagoj, e kuptoj që ka ngelur në shok, e kuptoj ndoshta që sjellja e ka trigëruar, pastaj ka pasur dyshimet e vetja vet, a bëra mirë, a bëra keq,
komentet tona këtu e kanë vënë, e kanë zhytur, e kanë shtyrë edhe më shumë në mendime për të gjykuar veten e saj. Ka dashur të dalë me gridin për të sqaruar situatën dhe mendoj që këtu ka qenë një moment i mirë, ndoshta edhe për të treguar historinë, ndoshta edhe për të sqaruar situatën me gridin, ndoshta edhe për të mësuar për të përballur në jetë me ngjarje dhe situata nga më të ndryshmet, të cilat sigurisht do i përjetosh. Mos qaj Katrina, nuk ka asgjë për të qarë. Ky është një moment në cilin ti duhet fuqizohesh. Ky është një moment i fort për ty, ku ti e shpreh atë që ke dhe duhet ta kalosh këtë gjë. Nuk ka ndodhur asgjë e tmerrshme këtu në studio. Edhe është shumë mirë që ti po vetëdijsohesh, edhe është shumë mirë që i bën edhe një lloj autokritike vetes. Kto janë momente që ne na rrisin edhe na çojnë përpara. Shumë faleminderit edhe Kleos që e tha. Çoj kokën lart edhe ti, o Klea. S'keni pse të rini me kokë ulur, ju s'keni bërë asgjë. Sidomos kur keni qenë në marrëdhënie toksike, kur jeni vajza shumë të reja dhe nuk i keni pasur mjetet e duhura për të identifikuar dhunën emocionale, fizike, toksicitetin, ato kufit që ju ka vendosur personi duke ju trajtuar si një plaçkë dhe jo duke ju trajtuar si njerëz të vërtet me autonominë plot, me ndjenja dhe emocione. Mendoj që kjo është ajo gridi që e ka bezdisur Katrinë, fakti që ti e ke trajtuar si objekt dhe jo si njeri. Do donte doshta të ishte trajtuar jo vetëm si një kallup i bukur, si një vajzë e bukur, por shumë më shumë se aq. Është e vërtetë, është shumë ndryshe, o Zak. Katrina, ti fakti që vendoset mos e ballafaqosh në takim gridin, a është një stepje jote ja përball gridit, një frikë nga përballja, nga reagimi i tij? Jo ka prej gridit, po veç ma kujton kalumen. Edhe sikur që shkum thonë në fillim, unë e për kalumen nuk kam qef me full. E kalumja është e kalume, edhe nuk kam qef që më kujtohet, se nuk jam qaj personi ma. S'du me kanë qaj personi ma. Unë e kom luftu me veten që nuk e la me ndodhë ma këtë sen. Edhe me fillim gjithja kom të regu me ashkujve kufinin që nuk jam në kukull nga tynve, nuk jam në pel që ju i vynë në hamshort po mi qetsu, edhe as nuk jam në skulpture arti që në mashkull manet me masakru ose me zbukuru që shëtan. Më të kemi të akërpikje për Katrinë, se mendoj që ishte shumë e gëdim shkoj Katrina, edhe kjo, edhe gjithçka që rëfejve në studio, Klea, edhe për ty e respektoj shumë historinë tënde dhe atë që ke kaluar. Fatkeqësisht do doja shumë që ti të flisje më tepër për këtë, do ta kesh mundësi në vazhdim, sepse sot kemi diçka tjetër të programuar dhe kohën e kemi shumë të limituar. Megjithatë do doja shumë që një ditë kur ti do kesh totalisht kohën tënde, të dëgjojmë historinë tënde. Fakti që ju jeni këtu dhe po flisni, unë mendoj që është hapi i parë drejt shërimit edhe drejt vetëdijsimit edhe fuqizimit. Se kështu fillon fuqizimi, autonomia, pavarësia. Edhe për ne burrat shërben. Kur dëgjojmë historitë e vajzave dhe grave, se çfarë kanë përjetuar, dhe për ne burrat duhet të shërbejë, sepse ndonjëherë mund të jemi si ata pa e kuptuar. Viktima e di që dhuna është gabim, kështu që patjetër që shërben edhe për djemt. Vetëdijsohen që ndonjëherë disa veprime që ato mund t'ju duken gazmore, të lezetshme, normale, një mënyrë për të lidhur ura komunikimi, nuk janë të duhurat përsa kohë ju nuk keni miratimin e vajzës. Unë ta thash ty që nëse ju do veproni edhe do shkelni hapësirën individuale të tjetrit, duhet pa tjetër të keni miratimin. Kjo vlen edhe për vajzat, kjo vlen edhe për djemët.